Të zgjidhësh një problem matematikor që kolegët ti ka bërë me dhimbje koke për 160 vite me radhë. Kështu i ka ndodhur një matematikani britanik të quajtur Michel Atia. Atia e bëri këtë njoftim gjatë një eventi. Megjithatë, shumë matematikanë nuk janë optimist. Hipoteza e Riemann, kështu quhet problema të cilës i dhe zgjidhje i moshuari. Kjo problem është formuluar në vitin 1859 dhe që atëherë për zgjidhjen e tij kanë punuar matematikanët më të mëdhenj të kohës. Hipoteza e Riemannit ka të bëjë me shpërndarjen e numrave prim, do me thënë, ata që pjestojnë vetëm me vetën dhe me njëshin. Zgjidhja e kësaj probleme nuk është vetëm një sfidë intelektuale, por edhe një çështje akademike. Zgjidhja e saj do të bënte të mundur të kuptohen çështjet e tjera matematikore që lidhen ngushtë me të, kanë treguar kështu matematikanët. Ata janë paksa skeptikë deri në momentin e publikimit të punimit shkencor. Michel Atia është një prej matematikanëve më të moshuar që janë ende gjallë. Në varësi të rezultatit, mbetet të kuptojmë nëse kjo arritje pretenduar do të vërtetohet se kreativiteti matematikor nuk bie në avancimin e moshës, në nënvizojnë kështu matematicienët.